Në mbarë botën, protesta është e drejtë demokratike e çdo individi për të kërkuar të drejtat e tij. Por kjo dukshëm nuk vlen edhe në vendin tonë, ku jetojmë, punojmë dhe veprojmë. Protesta jonë me vite ka qenë e heshtur dhe plot sakrifica. Revolta jonë prej fillimi nuk ka qenë drejtorit dhe udhëheqësisë së tij. Ne me vite ballafaqohemi me ndryshimet në stafin drejtues të këtij institucioni. Çdo herë jemi bind urdhrave të tyre, kemi mbuluar çdo kolaps në çdo repart, bile edhe në krizën e pandemisë COVID-19. Por kurrë s'kemi marrë atë që meritojmë, sepse derisa kolegët tanë ankohen për një orë pune të tepërt në këtë spital, ne kemi mbuluar për të ruajtur vendin e punës. Për herë të parë, morëm guxim dhe iniciativë që zëri ynë të ndëgjohet përmes jush, mediave. Shkaku i mospërkrahjes nga vetë organet kompetente të Spitalit Klinik Tetovë, kolegëve, sindikatave dhe nga mobbingu i bërë nga komentet live dhe nëpër mjete sociale nga vetë populli që ne e shërbejmë, vendosëm që ta ndërpresim dhe të tërhiqemi në heshtje nga kjo protestë. Mirëpo, kjo heshtje nuk do të thotë që ne dorëzohemi dhe nuk vazhdojmë të kërkojmë të drejtën tonë për punësim. Do të presim përgjigje konkrete nga spitali, Ministria e Shëndetësisë dhe e Financave. Ne do të bisedojmë për kërkesat tona që i kemi dorëzuar sot edhe në arkiv, nëse ka nevojë të japim edhe para drejtorit. Kërkesat e shoh janë arkiv, unë nesër do e përcjelli te drejtori. Nëse ka mundësi. Drejtori nuk është. Jo. I zonët. A nuk është ata e zonët? I zonët është. Ne përcjellja në arkiv dhe e shoh.